Zoti Lela, ditën e djeshme, pasi Sali Berisha anonçoi podcastin e ti, në rjet pati shumë reagime. E para, pse kjo zgjedhje dhe a erdi si kopje e podcastit që anonçoi Rama më para, po? Po, kopje s'mund të jetë sepse podcasti vet, ose pamit e podcastit tregojnë historinë, pra tregojnë nëse është kopje, apo është risi, apo është më e hershme, sepse... ne nuk e vendosëm pemën e vititrinë në zyrën e doktor Berishës, nuk ja lënduam syrin, nuk i vum syze, thjesht për të thënë që po bëjmë këtë podcastin para Ramës. Në fakt, ideja, pra biseda mes doktorit dhe ne bashkëpunëtorëve të tij ka qenë shtator. Po, ju e dini ritmin e doktorit, se keni punuar me të, që ndodh një gjë, ndodh një tjetër, shtator erdhën dhjetor, ulëm dhe janë bërë 2-3 prova, kjo është njëra prej atyre që na u duk më e përshtatshmja, dhe prap erdhëm tek ngjarjet, se opozita ka patur ngjarje, ta pranojmë, pra ndryshe ka patur shumë zhvillime, kështu që një gjë, Berisha filloi fushatën, e keni parë nga mëngjesi deri në darë krumëve të Shqipërisë. Shiko, tani edhe dua të vi edhe tek se çfarë do të thon podcasti shefit Mazhorancës dhe çfarë do të thon podcasti shefit opozitës. Por për të ndërtuar historia, pra është një ide e vjetër dhe është një mënyrë e zotit Berisha, pra ishit e provat, pra e keni qenë në dhjetor këtë. Ka filluar përgatitjet që në shtator, në dhjetor janë bërë 2-3 prova. Kjo është një prej atyre që ne na u duk më e mirë dhe rasti e solli që ta bënim në mars, pra në prill në fakt. Në një farë mënyre, Rama thjesht u tregua më i shkathët për ta postuar, po ju e kishit ndarë mendjen më përpara. Jo, shiko, Rama u tregua më i shkathët për të... Rama e hodhi në të drejtën e vetë, sepse ne tani nuk pengojmë dot dikë të bëj podcaste, qoftë okay. Rama apo qoftë një tjetër. Por historia e podcastit është treguar nga pamjet e tij. Pra nuk ka ndonjë mua më duket vogëlsi kjo kush e bëri e parë në fakt. Nuk jo, ka. Jo, meqë u morën gjatë në rrjetet sociale. Nuk ka. Ajo që ka rëndësi është kjo, që dhe kjo është e rëndësishmja, sepse nuk është një gjini e shpikur as nga Rama, as nga Berisha. Ta themi këtë. Apo duaj. Është një kopje. Ja, ata thjesht po e sillin shumë në trend. Po, është një kopje në Shqipëri. Ndryshimi. Sepse ka qenë tentativa. Ndryshimi dhe ajo që përbën Thelmin është kjo. Shefi i qeverisë duhet qeverisë. Pra nuk duhet të ketë kohë. Edhe po të ketë kohë, nuk duhet ta thotë që kam kohë të bëj podcaste, sepse është shefi i qeverisë, është aty për të qeverisur. Shefi i opozitës nga ana tjetër, duke patur dritare më të pakta komunikimi, se nuk ka media dhe fuqin mediatike që ka shefi i qeverisë, i duhet të shpik, pra të gjej edhe këto mënyrat e tjera të daljes në publik. Pra njërit i takon ta bëj podcastin dhe tjetrit jo. Njëri duhet qeverisë. Edhe tjetri duhet t'i japë alternativën. Po duhet t'i japë alternativën, po nuk ka të njëjtat dritare komunikimi, nuk ka 3-4 media kryesore në xhepin e vogël, apo jo? Tani, ti themi gjëra se çan. Liberisha hapësirën e ka kudo. Jo, s'është as pak e vërtetë. Jo, hapësira mos ma thoni këtë se po gënjeni të gjithë. Kush e thotë të po gënjen? Sepse hapësira është tek edicionet informative. Hapi edicionet informative dhe shiko sa është e përfaqësuar opozita dhe Berisha. Hapi edicionet informative, rubrikat e lajmeve dhe shiko se si është Mazhoranca. Disproporcioni është katastrofik. Mos e thoni këtë, se po gënjeni publikun. Këto të panelet të darkës, sigurisht se rëmujë ndonë ju dhe të zijen, se do e bënit ju vetëm, apo jo? Do e bënit vetëm në pëtonë, se vetëm në pësë. Jo, se edhe... Dhe debatin e shëndetë, ta zëmë, shuaj një balancë, po une shuaj dëshirë për të klikime, se jam vetë i kësaj gjinie, pra nuk... Mos më thoni një gjë të cilën e di, një mirë. Nëse opozita ka rëmujat e veta brenda vetes dhe e bën interesante për njerëzit, kjo është çështje tjetër, nuk është se e kemi zgjedhur ne që të ketë sherrë brenda opozitës në vetvete. Ne do t'ja japim hapësirën apo jo, zoti Xhani, se këtu jemi të gjithë. Jo, faleminderit që ja jepni, po desha të ndaja zhanret e gazetarisë. Në panelet e darkës po i ftoni se keni rëmuja tërheshme shumë dhe ju ftoni opozitën, e vini jo kundër një pjesë të opozitës ose e vini kundër Mazhorancës. Por edicionet e lajmeve i keni mezi gjeni në skut të opozitës. A ne nga fundi? A ne nga fundi? Berisha ka një podcast që na thotë që do na flasi për tej politikës.